Këto pamje që tregojnë tmerrin që ndodhi në Reçak 21 vjet më parë, u pam pothuajse në krejt botën. Por përveç tyre, dikush u kujdes që krimin e forcave serbe ndaj civileve të këtij fshati më 15 janar 1999 t'i dokumentoj edhe në një mënyrë tjetër. Ishmjeku Vezir Bajrami, që hasi i pari në viktimat të kësaj masakre, atë që ka pa me sytë vet e shkroi në një fletore, që pas vdekjes i ala të birit Gojartit. Ka përshkruar detale ngjarjen e masakrës së Reçakut prej mëngjesit 15 janarit deri në përfundim të saj. Edhe pas leximit të atij ndryshkrimi, edhe pas gjithë aty në rrëfimeve që i kemi dëgjuar prej tij, kam rrinë me kuptuar që gjendja emocionale e aty në ditëve ka qenë shumë e rëndë për prindin tim. Gojarti, i cili në atë kohë ishte 14 vjeçar, tregon se nuk e kishte as vetë të lehtë të lexonte atë që ka ishte shkruar në këto dokumente. Ka pas të masakruar pa zemër, ka pas të masakruar pa kukë, kukën e rrjepur. Që krejt këto krime të jenë të dokumentuara edhe sot, ky tregon se babai të tij ndihmi dhan edhe kolegët. Identifikimi edhe përshkrimi i sakt i plagëve është bën nga ekipa mjekësore asaj kohe e zonës operative të Narodimës, në krye me prindin tem doktor Vezir Bajrami, me motrën medicinale me Vlide Zymeri, me motrën tjetër Vlora Aslani dhe fotoreporterën e asaj kohe Nergjivane Azizi. Bajrami fton krejt ata që kanë dyshime apo mohojnë masakrën e Reçakut që të lexojnë këto shkrime për krimin që u krye në Reçak 21 vjet më parë.